krijuar këtë huaj me shumë pyetje. Ditë më parë, ministre e kabinetit të Kurtit, Rozet Hajdari, hoqi taksën për bloqet e ndërtimit që importohen nga Serbia. Mirë po, sot reciprocitet për këtë shtet paralajmëroi shefi i saj, kryeministri Albin Kurti. Deklarimi i Kurtit për reciprocitetin u bë në seancën plenare, pasi që u pyet nga deputeti i PDK-s Fadil Nura se çfarë po ndodh me premtimin e Kurtit për reciprocitet me Serbinë. Jemi në muajin e 5 të qeverisë suaj, dhe nuk kërë ndërmor asgjë për mosa a reciproke. Për kundrazi e për fat keq, tani me po shohim edhe hjekjen e taksës si mos antidopingu ndaj bloqeve të ndërtimit që vinë nga Serbia. Çka është ka ndodhur, zoti kryeminister, a mundesh më na tregu ka jenis kështu? Së është e vërtet që herën e kaluar e vendosëm gradualisht, gjithçka shkonte mirë, mirë po më pastaj u kthye më keq se ç'kishte qenë ndonjëherë. Kjo është arsyeja prapë se ne do të vendosim reciprocitetin, nuk heqim dorë prej ti. Reciprociteti tregtar është vetëm një element i reciprocitetit të plot politik, ekonomik dhe tregtar. Por çështjen e njëjtë Kurti tha se duhet të përgatiten mirë në mënyrë që të mos dështojnë si herën e kaluar. Dhe na duhet të përgatitemi maksimalisht sepse nuk mund të dështojmë sërish. Ju e dini në Kurtin e vendosëm reciprocitetin, edhe qeveria e më pastajme e hoqi reciprocitetin. Nëse ne nuk arrim ta zbatojmë në plotni reciprocitetin sërish, atëherë ai vdesë si koncept. Ne jemi të interesuar për zbatim të plot e të sakt të tij, me qenë se kemi edhe barriera sporadike përveç atyre sistemike dhe na duhet të përgatitemi plotësisht. Kryeministri tha po ashtu se janë të interesuar për zbatim të plotë të sakt të tij, me qenë se sipas tij ka edhe barriera sporadike përveç atyre sistemike dhe duhet përgatitje plot.